ka ndodhur që pacienti ka humbur jetën në duar tuaj? Dhe si jeni ndjerë ju në ato momente? Ka ndodhur për fat shumë mirë, jo shumë shpesh, janë raste shumë të rralla, për fat si ndjesh. Nuk ndjesh mirë, unë i mbaj mend me emra, me mbiemra, domethënë gjithë, dhe sidomos në një rast, domethënë ku statusi familjar ishte çik më delikat, po ishte një intervencë shumë i vështirë, shumë i ngatruar, që filloi në kushte jo të mira, të përgjithshme. Dhe ajo që domethënë ishin 2 fëmijë të vegjël, domethënë që zotëria ka pas. Këto janë gjëra që ndodhin në të gjitha kirurgjitë. Si mund të eliminohen këto, se glin pyetja për shembull pacientin, si mund t'i eliminosh sa më shumë? Është e pamundur të eliminohen këto lloj ngjarje jo të mira, traumatike mund të themi për personin dhe familjen, por mund të reduktohen duke u operuar në qendra me volume të larta, në qendra me cilësi të larta dhe me ekipe që bëjnë mirë interventet. Kjo lloj strategjie, për shembull masa me një ekip si tonin, me qofse në Evropë, rreziku është nga 1 në 4%, këtu tek ne është nën 1% për shembull. Të standardizuara. Pra, mund të reduktohen, por nuk do zhduken asnjëherë, sepse si në të gjitha punët nuk është se bëhen gabime, janë disa gjëra që ndodhin sepse ndodhin. Dhe e rëndësishme është t'i riparosh. Patjetër. Të bësh një stërmundim gjigant që ta sjellësh sa më shumë në, si e themi ne shqip, në terezi, që t'ja dalësh, ta nxjerrësh pacientin gjallë, mundësisht më mirë nga spitali. Ke ndonjë histori që është nga ato të veçantat, nga ato të vështirat, që ka zgjatur shumë, por në fund ka qenë, patjetër që janë shumë të shumta historitë, mbi 1000 siç ju e thatë, dhe patjetër që janë të suksesshme, dhe kjo e bëri dhe të vlerësohet figura juaj në fushën e mjekësisë dhe kardiologjisë, por do doja të dija ndonjë histori që ndoshta e bluan dhe e mendon dhe kujton her pas here me miqtë tuaj? Ka shumë raste, sidomos janë 2-3 raste, domethënë që kemi konsideruar pacientit si, domethënë që ikën, mbaroi, nuk kemi çfarë me bë më, po thjesht ngulmësia që si thua me tenaça dhe me dedikim, hajde ta provojmë një gjysore 40 minuta. Edhe pse jemi në kushte shumë vështira, shumë të rrezikshme për jetën e pacientit, hajde ta provojmë, dhe në 2-3 raste mund të them që ndoshta kokforcia jonë për të ecur përpara dhe ndihma nga Zoti, nga fati, ku di unë, domethënë, këto 3 raste për shembull që unë i mbaj mend shumë mirë, që ne i konsideronim të vdekur, bile shumë nga kolegët u tërhoqën nga skena, ku po ndodhte ngjarja. Edhe këta janë akoma gjallë, edhe mbas shumë vitesh. Bile një aty të pacientë të tillë gjithmonë çdo vit për Krishtinë, për vitërin çojmë me kartolina, dhe janë gjëra nga më të mira, më të bukura, domethënë që kur të vjen ajo kartolina, janë filani i gëzuar festa, të ndriçon fytyra, domethënë. Sepse e keni mbajtur në jetë, dhe kjo është e kuptueshme. E ke shpëtuar jetën, i ke dhënë jetën. E ke shpëtuar jetën.